Askush nuk e kupton të parfumin e manjolës së errët të barkut tënd. Askush nuk e dinte që torturoja një kolbër dashurie ndër dhëmb. Një mik kalush persian flinin në sheshin me hënë të ballit tënd. Ndërsa unë, katër net që rokja belin tënd, ku borë kur sa të rënë. Me salqie jaseminësh, degës të zbet, prej farëzash shia fështrimin tënd. Shkronjat e fildishta që thonin gjithmon, kërkoja nga gjiri për të t'i dhënë. Gjithmon, gjithmon, kopshti agonisë, të ikshëm e përfytëroj kurmin tënd, gjakun e damarve të tu në gojën time, gojën tënde pa dritë që më vdes në vendë.